Të shtunën dhe të djerin në kësa jave, në program janë ndeshet e gjyrës 23 të elitës së futbolit Kosovar. Në këtë javë fillon faza 3 dhe fundit e kampionatit. Bazuar në rënditjen e tabel, palit rivali janë përcaktuar si pas sistemit të Bergerit, i palit takot me të 7-in, i dyti me 8-in dhe kështu me rallë. Skuadrat e plasuara në pjesën e epër me ka një ndeshje më shumë në terenin e tyre. Të shtunën takohen Drita Flamurtari, Feronikeri Vushtria dhe Llapi Dugazhini. Nuk ka dilem se Gjilanësi llogaritën favorit për ballë Prishtinasve. Drita do të bëj përpjekje që ta shfrytëzoj formën, terenin vendas për të shënuar fitore kundër Flamurtarit, i cili nga java në tjetrën po jep sinjalet e qarta për të ikur kur zonës e rrezikshme. Feronikeri do të ketë punë më të lehtë në këtë xhiro e pret Vushtrin, të cilën e mposhtin një javë më parë. Ky është një rast i mirë për kampionin aktual që të vazhdojë me fitore për të lënë prapa krizën që kishte kapluar këtë skuadër. Punë jo dhe aq të vështirë do të ketë edhe Llapi, i cili pret Dugazhinin, që së bashku me Vushtrin vetëm mrekullia mund t'i shpëtojë nga më e keqja. Të djerën takohen Ballkani Drenica, Gjilani Trepça 89 dhe Prishtina Ferizaj. Lideri Ballkanit takohet me Drenicën, e cila ka bërë hapa të mëdha drejt synimit për mbetjen në elitë. Ndeshja pritet të jetë joshëse, pasi që Ballkani të vetmi në imperativ ka fitoren, ndërsa Drenica mund të prish llogarinë i Koçirëve. Gjilani përballë do të ketë Trepçën 89 të rrezikuar. Gjilana si synim kanë të mbesin në mesin e skuadrave pretendente, ndërsa minatorët sa më shpejt që është e mundur të këndellën. Prishtina pret Ferizaj me qëllim fitoren, por nuk do të ketë letë përballë Ferizajt që kërkon pikët e shpresës së shpëtimit. Këto janë palet rivale: Drita Flamurtari, Feronikeri Vushtria, Llapi Dugazhini, Ballkani Drenica, Gjilani Trepça 89 dhe Prishtina Ferizaj. Të gjitha ndeshjet fillojnë në orën 14.